U rikthyem në studio, dashur miq, si që e thash, do të kthehemi në studio me bashkëbiseduesin ton për sot dhe me ne në studio është Ahmed Selmani, shkrimtar me cilin do të flasim mbi librin më të bukur në fakt, si dhe si është duk në panajirin e librit i cili vijon të mbahet deri më datën 10 prill. Mirëmëngjes, mirësenajve. Mirëmëngjes, mirësi u gjitha. Është ndërt ju kemi në studio, si që thash kam tentuar, apo dëshira ime ka qenë që gjatë gjithë javës ti përkushtohemi librit dhe të shkruarit dhe ishte knaqësi të ju ftoj dhe të marrë më njëherë përgjigjen pozitive nga ana juaj. Po, me knaqësi pranova ftesën për të ardhur në studion tuaj, ku mëngjesin e hapni me tema të ndryshme, sidomos me tema që kanë të bëjnë me kulturën, këtë rast me letërsinë, prandaj ishte knaqësi për mua. Para se të ndalemi të këto libra që shikuesit tanë kanë mundësi të shohin këto në tavolinë e ndosura, do doja të di sa e një ndarë i knaqër nga panajiri librit i cili është vetë duke vijuar deri më datën 10 prill. Keni qenë dhe gjithsesi na intereson për shtypja. Shkoni, kjo puna e panajireve tani është bërë një traditë që me dekada të tëra po vazhdon dhe është një traditë e mirë, por për hirtë vërtetës duhet të thënë se prania e librit, ose më sakt të themi prania e vizitorve, të gjithë një më tepër po paksohet, po zbehet për fat keq. Panajiret kryesore, si që është i Shkupit, ose panajiri Tiranës dhe i Prishtinës, në një farë mënyre vërehet një masivitet më i madh, ndërka që krasë këtyre kemi edhe panajire lokale që mbarë në qytetet ndryshme të Shqipërisë, aktualisht kemi një në Fier, ku janë panajire me përmasa më të vogla. Dhe normalisht përshtypja e se cilit vizitor është aji është e veçantë. Edhe unë isha e vizitova panajirin e librit, po për fatë keqë prania e librit është shumë e vogël. Unë jam mësuar vite me radhë të shoh botuosit kryesor që vinin edhe nga Prishtina, edhe nga Tirana, por kësaj radhe shoh praninë e librit në fakt e shoh shumë në mënyrë të reduktuar. Arsyet mund t'i thonë organizatorët ose vetë pjesë marsit apo mos pjesë marsit në këtë panajirë. Duke filluar që nga ftesat, që nga shpenzimet për të paguar një stent ose edhe gjërat të tjera teknike cilat me siguria të balafaqohen. Ajo që është e bukur e kësaj, sepse panajiri, sa do që tjetë i zbet, është një fest e librit, ku kryusit dhe vizitorët kanë mundësi të njihen me botimet e reja, por edhe me botimet të më parshme, të zgjedhin atë që ata e kanë si preferencë të tyre dhe në këtë mënyrë të mbahet i gjalla i komunikim në mes lexuesit dhe librit. Do thotë, ka pasur vite ku ka qenë edhe më masovi kjo panajir dhe kësaj radhe është pak i zbehur. Mendoni se ndoshta edhe gjendja momentale politike e vendit tonë ka ndikuar që të ketë ndoshta frikë apo të ketë ndonjë stepje nga pjesëmarrësit aty në panajir? Unë mendoj se ka dy faktorë këtu. E para e punës është rënja e interesimit për librin, sepse në epokën e informatikës, në epokën e kompjuterit, libri, ashtu si shumë gjërat tjera, zëm gazetat, revistat, i ka mënjanuar. Pra, njerëzit janë të fokusuar në atë botën virtuale, kryesisht. Dhe faktori i dytë është e faktori teknik ose faktori financiar, cilët shpenzimet e udhëtimit, transportit, librave nga Tirana, nga Prishtina për të ardhur për të marrë pjesë këtu, sigurisht janë shpenzimet më dha të cilat ata nuk mund t'i përballojnë. Aqë më tepër kur dihet se shitja e librit në këto rrethana është shumë simbolike, për të mos thënë nga një herë që edhe nuk shitet fare. Mendoj se këto janë pengesat. Ju, si shkrimtar, jeni ndër vite një shkrimtarve të cilin shkuesit tanë sigurisht kanë pasur kënaqësinë ta shohin edhe në emisionet tjera, po pako më parë, para shumë kohë kanë qenë fakt edhe në studiot e ne, me kolegu në Ardin, sa vite u bënë që merën me shkrimën? Nuk e di që t'ju them drejtën. Me shkrimën më duket se që kur kam lindur, kam filluar, po e them kështu në formë shakaje, në formë metaforike, sepse zanafila e shkrimit e unë nuk e di, ka filluar ndoshta që kur kam filluar të shkaravis shkronjat e para si fëmi ende pa ullur në bangat shkollore, por pastaj
bërë edhe vargjet e para të cilat normalisht kanë mbetur vetëm dikun ndo një fletore timen, të cilat sot ndoshta e kanë vështirë t'i gjejë ato, po pastaj më vonë kanë filluar në mënyrë shumë më serioze që t'i përvishim kësaj pune, të jetoj faktikisht bëhet kjo vokacioni kryesori imi. Ndërka që librin e pare kam botuar në vitin 1996 dhe në atë ko kam startuar me një libër me studime letrare, pra një studim që kam bërë për poezin. Libri titulohet Poezia dhe individualiteti, pastaj bite me radhë deri në ditët e sotme kam botuar edhe librat e tjerë me tregime, romane, poezi, studime e kështu me radhë. Do të thotë kjo që jeni i lidhur ende me botimin tuaj të parë? A ju rikthehen ndoshta ato emocionet e botimit të parë kur e folni kështu në bashkëbisedë? Normalisht libri i parë është si dashuria e parë ose si fëmia e parë, të them në mënyrë metaforike. Ai është momenti kur në një farë mënyrë e legjitimon vetveten si shkrimtar. Bëhet në fakt një lloj institucioni publik në formën profesionale atë për anën profesionale të krijimtarisë të vokacionit tënd të materializon në një formë të librit i cili vihet në dispozicion të lexuesit dhe në këtë mënyrë ai moment pra ngulitet në kujtesën tënde që nuk ke si ta harrosh. Të paktën unë për vetveten kështu e kam përjetuar atë dhe vazhdoj ta ataruaj këtë kujtim të bukur në kujtesën time. Përkapja e nën poetikës është e fundit e botuar nga ana juaj apo jo? Do të thoja pak më saktë. Nuk është e fundit, sepse nuk e unë kam dërmend të botoj edhe libra të tjerë, po është libri më i ri, ju kuptoj. Po, është një libër vështrime kritike që kam bërë për prozën, për vite me radhë, dhe me thënë të pak të që nga viti 90 e këndej, që spaku 25-6 vjetë që kam bërë unë vështrime për romanin dhe për tregimin, dhe pashtë arsyeshme që disa nga këto shkrime që mu dukën më serioze ti përmleth në këtë libër, cilat mendoj se janë një pasqyrë, një mozaik për zhvillimin e prozës bashkore shqiptare në mbar hapsirën etnike shqiptare, duke filluar që nga emrat si që është Ismail Kadareje, e derit e autorët më të rinjë në ditë e sotme. Pra, ky mozaik është një shëtitje, thoja për lexuesin, një orientim për të që të njihet me poetikën dhe nën poetikën e prozës bashkore shqiptare, cila është një materje shumë e ndërlikuar, e cila ka ecur, ka bërë hapat e saj shumë serios në këtë drejtim duke e formësuar vetë vetën në kontekstin e zhvillimit të letërsisë bashkore shqiptare në përgjithsi. Sa ka pasur interesën ndoshta nga ana e lexuesve që ta shfletojnë librin, apo shkaku i tematikës ndoshta ju është dukur pak më komplikuar se sa ndonjë libër tjetër? Shkoni për realisht, ky nuk është një libër për lexues masiv, është një libër për pak a shumë për profesionist, për ata që u intereson letërsia, që ta shohin se si interpretohet edhe nga të tjerët. Prandaj këtë libër është edhe tirazhi është i kufizuar edhe kryesisht unë për vete ua kam shpërndar qarqeve krijuese, qarqeve akademike. Që e keni litur që kanë nevojë. Po, që unë mendoj se mund të hyjë në punë, sepse lexuesi i rëndomt është gjyna për përmendimin tim një nxënës të shkollës së mesme ta torturoj me libra të këtij. Nuk e kam këtë për ndonjë mendje madhësie të krekosëm se çfarë kam bërë unë, po... Atë mosh më te për libra dashurie ju. Në esenc është një libër i tillë, pra vetë natyra, karakteri i librit si zhanër, pra është një libër studimor që u hynë në punë specialistëve të letërsisë ose atyre që ndallojnë nga lexuesi i rëndomt. Po, çfarë zhanri më te për ju pëlqen të shkruani, në fakt, të shkruani për dashuri, për natyrën, për gjendjen aktuale, për kritika? Unë shkruaj për gjitha temat, duke filluar që nga vetmia, dashuria, rrethanat sociale, tema historike, e kështu me radhë. Do me thënë, atë që është e gjej unë të paktën si semantik, si metafor, në përmjet se cilës mund lexuesit ti hap një shtek perceptimi, unë e shoh arsyeshme që ta trajtoj, dhe të paktën e ndjej në vetë vete që në përmjet asaj teme apo ati motivit të krijoj një vizion, një lidhje timen me lexuesin.
kur shkruani, çfarë është ajo që ju inspiron? Thashë që është gjendja aktuale një gjëje apo momenti në cilin jeni? Është momenti, do thoja, por momenti përfshin të gjitha, sepse ne jetojmë në një kohë për plot turbulira, për plot konflikte të brendshme dhe të jashme, të cilat deshëm apo nuk deshëm ne bëhemi pjesë e saj. Prandaj deshëm apo s'deshëm ne në vetmi, sado që të mbyllësh në atë vetmin hermetike, do thoja, të krijuesit, prapse prap vetvetiu të vinë gjërat dhe parakalojnë, do thoja, në atë imaginatën tënde, cilat bëhen pjesë e saj për t'i trajtuar, për të hapur një vizion artistik, për thjesht t'i shoh nga këndvështrimi artistik ashtu si çuni perceptoj. Të rinjt e sodit, ha, ju jeni pozitiv që ata shkruajnë, që lexojnë. Këtu do të atë potencoj se kemi pasur mjaft poete të reja, të cilat kanë tentuar të bëjnë një libër, kanë shkruajtur disa vargje dhe shpesh din të japin kritikat e tjere duke thënë se nuk lezoj, nuk shkruajnë, ndërsa unë kam pasur rastin të shoh shumë të rinë në studio këtu me ne, që kam botuar një libër me disa vargje, ka tentuar të shkruajnë diçka të bukur dhe ja kanë dalur me sukses dhe definitivisht ishin vargje të bukura. Mirë po, kritika që nuk lezojnë atë sa duhet, sa vlem për gjeneratën e tashme? Kjo është një problem i përgjithshëm kudo në hapsirën tonë, sepse ne ende jetojmë atë mendsinë kaotike. Për fat të keq që nga rënja e sistemit e vjetër, pra nga komunizmi, disi institucionet tona vështirë konsolidohen. Megjithëse janë formuar universitete, janë formuar institucione të ndryshme, por esenca e, ose më saktë të themi, roli i këtyre institucioneve është ndoshta nga një herë larkë esencës së tyre. Në këtë rast, ju si që i përmendët të rinjt, ka krijues të rinjt të cilët vërtet janë të talentuar dhe shkruajnë poezi, shkruajnë prozë dhe herë pas herë dhe botojnë librat e tyre, por për fat të keqë ata nuk e gjejnë hapsirën e duhur për të dalë në sipërfaqe, që të perceptohen paku nga lexuesit ose nga studiuesit. Në një farë mënyrë ata mbeten në hije, mbeten në margjinë, por kjo nuk do të thotë se perspektiva e tyre është mbyllur. Mjafton që talenti i tyre pra ka dalë në dritë, është materializuar në formë të krijimtarisë letrare, në formë të një libri. Dhe ai libër unë mendoj të paku për vete jam optimist se një ditë do ta gjej rrugën e vet deri te lexuesi. Por rrethanat e këtilla që në një farë mënyre i kanë përbir, i kanë gllabruar të gjitha gjërat e tjera, sidomos politika i ka bërë që të ngulfatet çdo gjë. Dhe në këtë është për të ardhur keq që një krijues i ri, talentuar, nuk arrin të gjej vetveten në jetën publike, pra në jetën kulturore. Pikërisht për këtë temë edhe gjatë ditës djeshme në fakt në studio, ishte një bashkëbiseduese e re, i cilja tregojnë fakt që ka vështirësi për të botuar librin e saj, dhe sa mendoni që është i nivellit të duhur apo profesional qasja e shtëpive botuze në veçanti me këta shkrimtarë të rritë të cilët tentojnë të bëjnë diçka të bukur, mirë po shkaku i rrethanave të cilja ndodhet nuk ka mundësi. Këtu pra është një paradoks i dhimbshëm që ndodhë mes botuosit dhe krijuosit, sepse për fat të keq ne jetojmë në kushte komerciale, në rrethana komerciale, prandaj botuosit në përgjithësi vrapojnë pas gjërave komerciale, cilat gjërat që i financojnë të tjerët, ose gjërat që ata kanë profit, kanë përfitimin e tyre, kryesisht aso gjërat duhet me tema sensacionale, me gjërat që në një farë mënyre tregu mund t'i përbijin, ndërka që krijimtaria e vërtet ka pak lexues, dhe ata hezitojnë në këtë mënyrë sepse nuk kanë fitim. Dhe këtu është një paradoks i dhimbshëm, si që thash në fillim, për arsye se privohen krijuesit e vërtet nga krijimtaria dhe janë të detyruar që vite me radhë librat e tyre, do shkrimet e tyre t'i ruajnë në sirtar, që kur të vinë një ditë fatlume për ta që eventualisht i nxjerrin në dritë ose dikush të ketë një mirëkuptim për ta financuar që librin të botohet, sepse me botuosit është vështirë. Vërtet unë kam mirë kuptim për krijuesit, e përjetoj si me dhimbje këtë gjë, por e kam thënë edhe diku tjetër se ti je krijues në këtë rrethana është një mallkim.
vërtet një mallkim, sepse vështirë është librin ta nxjerrësh në dritë. Po dhe në veçanti kur e ke pasion apo e shkruan me shumë shpirt dhe nuk arrin ta përçosh deri tek lexuesit, është për të të ardhur keq. Është një gjë e bukur libri dhe falë Zotit kemi ende të rinj që shkruajnë dhe që dëshirojnë të përkushtojnë letërsisë. Normalisht talentin nuk mund t'ja ndalë askush, ata nuk e shkruajnë librin për hir të dikujt tjetër, po e shkruajnë sepse vetë kanë për të thënë diçka dhe e ndjejnë atë komoditet se mund ta bëjnë një gjë të tillë. Domethënë kënaqësia estetike është së pari personale, pastaj edhe kolektive, domethënë për lexuesi që një ditë t'i bjerë në dorë dhe ta lexojë ashtu siç e sheh, siç e ndjen ai. Ju, sa keni gjetur ndoshta në mirë kuptim nga ana, nga rethi juaj familjar i ngushtë, momentit që keni vendosur të merreni me shkrimin? Kanë qenë pesimist ndoshta? Jo, ata asë që më kanë penguar dhe unë them drejten asë që i kam pyetur dikën se ne atë merrem me krim të ria jo. Më ka ardhur thjesht vetë vetiu kjo. Kjo bota e letërsisë është një botë, dhe toja një okupim i fshetë që ndodhë vetë vetiu në mënyrë të padiktueshme. Futesh në atë botë dhe më kur nuk delë. E këtu e keni përshruajtur të mamë fiksi që është. Futesh në atë botë dhe më kur nuk delë. Ndështë ta gjithë mund ka si momente ku thua nuk do të shkruaj më, sepse nuk është ashtu, nuk është këtu mirë, për vjen një moment ku përsëri i kthej, sepse është pasioni, jo, dhe është talenti. Unë flas për krijuesit e pasionuar, krijuesit që vërtet e ndjejnë letërsinë, e bëjnë me shpirt, unë nuk mendoj se ata e ushqejnë atë iluzion ose atë dëshirë për të dalë nga kjo botë. Përkundrazi, ata torturohen gjithë jetën, por është një torturë e bukur, padyshim. Dhe këtu keni shumë të drejtë, sepse edhe leximi i librit është torturë e bukur, sepse të marrësh një libër me dikun 5-600 faqe dhe të ketë 2-3 vëllime, thua nuk do të arri, mirë po ajo bukuria që e ka libri, gjithmonë të është interesosh të dytën, të tretën dhe të marrësh edhe tjetër libër për të nisur të lexosh. Nga krijuesit tanë, kënë do të kishe veçuar më tepër? Po tani, nuk duhet vijem në të pozicion që dikë të reklamoje, dikë... I preferuarit. Dikë, po... Po gjithë si unë e lexoj shumë libra. Dhe ka krijues edhe nga gjeneratat më të vjetra, të cilat vazhdojnë të jenë në kryet të listës, por normalisht edhe nga krijuesit e rinj, të paktën këtu te ne, mos u mbetet hatrit të tjerëve, por do ta kisha veçuar Arlinda Baftiun, e cila është një poete jashtëzakonisht e talentuar, ajo ka botuar një libër me poezinë, besoj që ajo në të ardhmen ajo do të mbetet një poete shumë e spikatur. Pikërisht mbrëmje që në bisedime me Arlindën, pikërisht për librin dhe për shkrimtarët tanë që ne i kemi, dhe këtu edhe unë daj mendimin me ju se është një poete nga e cila definitivisht mendoj që do të kemi shumë qka të shohim në të ardhmen. Do të e di nëse keni një qka tjetër për të thënë dhe nga për para se përmbyllim, mu kujtua edhe një gjë që do e aty pyes, duke qenë se përmende që keni marë pjesë në shumë panajire. Cili panajire është ai që ju kalëm për shtypje ju më tepër? Pa dyshim panajiri Tiranës. Aty është një fest e vërtet, një panajiri spektakular, do të thoja. Më kënaqë ajo vizita masive, që nga nëzënsit e shkollës filore, nga studentët, gjerë, nga njerëzit më të mëshuar, të cilët vetëm po të ndalesh në hyrje të panajiri, do të shohësh se se cili se paku nga 2-3 libra, nuk dela asë një, do të thoja, nga vizitorët pa 2-3 libra në duar. Dhe kjo është të jep kurajo, të mbush me entuziazëm, po. Do me thonë, libri me gjithatë nuk vdesë, sepse pesimistët mendojnë se me shpikjen e kompjuterit, me shpikjen e internetit, libri ka vajtur në histori, por për kundra zi, unë mendoj se libri nuk mund të zëvendësoj asgjë. Libri e ka atë magjinë e vetë, ka aromën e vetë. Aromën e, këtë dëja të theme, ka aromën e vetë. Edhe një gotë qaja për vetës, një libër i bukur dhe të relaksonim. Jo, dhe vetë libri në formë tipografike, si fletë, si faqe, shtypur e ka aromën e vetë. Po,
Prandaj mua më josh, më magjep sa jo gjë, dhe nuk mund ta kem atë knasi që e lexoj ta zëm në Facebook një poezi dhe kur e lexoj në një libër. Tjetër përjetim është ai. Besoj që shumica e atyre që lexojnë libra dhe që janë duke na ndjekur e kanë këtë ndjenjë dhe janë duke kuptuar plotësisht se çfarë e duke dashur të sqarosh për momentin. Më gëzon në qoftë se është ashtu edhe te të tjerë. Është pikërisht ashtu. Do doja të kem një mesazh nga ana juaj për shikuesit tanë përpara se të përmbyllim bisedën tonë. Çfarë mesazhi mund të them unë nga nuk është kjo që unë u bëj ftesë të lexojnë librat e mi. Për hir të modestisë këtë nuk guxoj ta them, por që duhet të lexojnë libra, kjo është domosdoshmëri, sepse e thash edhe një ditë tjetër, diku se iluzioni se çdo gjë e ka zëvendësuar kompjuteri në epokën postmoderne, në epokën moderne, është një iluzion i kotë, sepse kompjuteri është i dobishëm, aq sa është i dobishëm, do me thënë aq sa dim të përdorim, por në qofë se kalon atë dozën, janë njësoj si i lacet, si barnat. Prandaj unë mendoj se ngriqja intelektuale e njeriu të gjeneratat të reja bëhet vetëm duke lexuar libra. Nuk është të thënë vetëm letërsia, ta duhet të lexojnë filozofi, histori, çdo gjë tjetër që vetëm në atë mënyrë ai mësohet të mendojë dhe të gjykojë për probleme të ndryshme, sepse pa libra i mbetet një për fat keq një qenie e gjymt, një qenie gjysmake e cila nuk do të mund të perceptoj jetën ashtu si që duhet. Një mesajë i cili besoj të ketë prekur aty ku duhet, në veçanti tek rinia, tek ata tek të cilët në fakt i kemi edhe shpresat për të ardhmen, të cilën e dëshirojmë më të mirë dhe më të pasur, dhe unë doja t'ju falenderoj shumë që ndatë ko, dhe që momenti i parë që ftova ishte përgjigje pozitive nga ana juaj dhe më ka kënaqë shumë ai moment sepse është e vështirë në fakt të komunikosh dhe të marrësh atë përgjigjen pozitive më të parën duke qenë se të bëhen pyetje të ndryshme derisa të kesh një po dhe ju pa hezituar as pak erdhët dhe ndat me shikuesit tanë dhe eksperiencën tuaj po dhe mendimet tuaj rreth librit dhe rreth të shkruarës. Faleminderit edhe juve që për ftesën që më bët, ishte kënaqësi që ishe në studion tuaj. Nësia jona. Të dashur miq, besoj të keni shijuar këtë bisedë dhe si që e thash, panajiri libre do zgjat deri në datën 10. Të gjithë ju që jeni adhuruese librave, shkoni atje sepse ja vlen në fakt të mirret një libër, 2-3 libra dhe të lexohet sepse ka bukurinë vetë, siç edhe tha edhe mysafiri jon, ka aromë të veten, nuk është njëjtë sikur të lexojmë në Facebook apo dikun tjetër. Ndërsa tash ne ndjekim promo dhe kthehemi pas pak në studio.